Përshëndetje, unë jam Aida Kadiu dhe punoj në Intesa San Paolo Bank Albania. Sot do të flasim për tendencat të shërbimit bankar digital. Të pranojmë se bankingu në të ardhmen ka gjasa të jeti padukshëm, interlidhur dhe udhëhequr nga të dhënat është një koncept futurist. Bankat lider do të përdorin teknologjinë dhe njohurinë e thelluar për klientin për të ofruar shërbime pikërisht në momentin që klientit i nevojitet. Ndër tendencat më kryesore të së ardhmes mund të përmendim. Së pari, analiza dhe teknologjia avancuar si inteligjencë artificiale do të ndihmojnë që klientët të kenë një eksperiencë më të personalizuar ndaj nevojave reale, si për shembull, analiza e kosteve për të mbajtur nën kontroll shpenzimet, fushatat e zgjuara ose shërbimet e besnikërisë. Bankingu i përgjegjshëm është një tjetër tendencë që pritet të ketë një fokus të veçantë në linjë edhe me ndërgjegjësimin për sa i përket çështjeve me rëndësi globale. Do të shohim më shumë produkte bankare që nxisin sjelljen e përgjegjshme ndaj planetit, kursimit të energjisë, kursimit të përdorimit të letrës, duke shkuar drejt proceseve të cilat nuk nevojitet fare të përdoret letër. Nga ana tjetër, koncepti i bankingut të hapur do t'i mundësojë bankave që ta përmirësojnë eksperiencën e klientit, pasi do të aksesojnë dhe integrohen me platforma të reja, biznese të reja, si dhe do të kenë më tepër lehtësi për të analizuar dhe përdorur të dhënat e klientit. Klientët do të mund të shikojnë informacionin financiar të agreguar. Nga ana tjetër, bankingu i hapur do të thjeshtësoj procesin e regjistrimit të klientëve të ri, do të përmirësoj profilin e klientit dhe identifikimin e sjelljeve të dyshimta, duke përmirësuar monitorimin. Një ndër tendencat të fundit, por jo më pak të rëndësishmet, është edhe ndërveprimi njerëzor dhe digital. Shërbimet që do të shkrin prekje njerëzore me veprime digitale do të kenë përparësi. Në këtë aspekt, do të shikojmë në të ardhmen më tepër institucione që do të përdorin gjithnjë e më shumë chatin përmes videove, që t'i ofrojnë klientëve jo vetëm shërbime më të personalizuara, por edhe të thellohet më tepër marrëdhënia dhe të rritet besimi i tyre ndaj bankës. Sigurisht që sa shpjeguam më sipër, janë vetëm disa tendenca që pritën të zhvillohen në vitet që vijnë. Ajo çfarë është e sigurt është që nevoja gjithnjëherë në evolim të klientëve do të ndikojnë jo vetëm në produktet dhe shërbimet që bankat ofrojnë sot, por mbi të gjitha edhe në mënyrën se si këto shërbime ofrohen. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Shihemi në edicionin e ardhshëm. Bashkë, miropafshim.